E ndërsa të ardhurat turistike që arritën në 1.5 miliard euro deri në prill, në Greqi tregon një rritje 15% krahasuar me 1.3 miliard euro në 2019-ën dhe me tregun që pret shifrat e majtë më të plogësh sipas zgjedhjeve të operatorëve turistik dhe tregtarëve në destinacionet individuale, Athina duket se po shfaqet deri tani fituesja e madhe e sezonit duke të kaluar shumë shifrat para pandemisë. Përkundrazi, të dhënat e deritanishme nga aeroportet, akomodimet dhe tregtarët tregojnë se Mykonos është ai që ka mbetur prapa në performancë krahasuar me pjesën tjetër të destinacioneve të njohura greke për këtë vit. Kryeqyteti grek madje duket se duhet vazhdojë rrjedhën e tij pozitive gjatë verës nëse merren parasysh të dhënat nga jashtë, të cilat e përfshin atë në 10 destinacionet kryesore të qyteteve në mbar botën, me më shumë kërkime online për udhëtime këtë verë në periudhën 1 korrik deri me 31 gusht. Të dhënat e fundit tregojnë një rritje dyshifrore të trafikut të pasagjerëve në maj me 11.1% krahasuar me majin e vitit 2019 dhe një trend të ngjashëm në qershor. Me 9.15 milion pasagjerë në 5 muajt e parë të këtij viti, kryeqyteti grek është tashmë 5.9% më shumë krahasuar me 2019-ën. Në lidhje veçanërisht me audiencën ndërkombëtare, Athina është një ndërhyrje e reja në top 10 destinacionet më të kërkuara në vendin e 10 në renditjen e kompanisë së analizës së udhëtimeve Forward Case, një vend më lart se në 2022-shin, ndërsa në vendin e parë është Bangkoku, Parisi në vend të dytë dhe Londra në të tretin. Të dhënat e Forward Case bazohen në miliarda kërkime në vit nga agjenci udhëtimesh në internet, linja ajrore dhe kompani turistike. Aktualisht, në krahasim me vitin e kaluar, rezervimet e biletave ajrore për destinacionet bregdetare janë rritur me 22%, ndërsa për destinacionet e qytetit me 42%. Aeroporti i Athinës po përjeton aktualisht një rritje të vendeve të planifikuara të sezonit veror deri në tetor me 16.2% në nivele mbi 8.1 milion, bazuar në të dhënat e publikuara dhe të përpunuara nga Instituti i Shoqatës së Ndërmarrjeve Turistike Greke. Në përgjithësi për turizmin grek, të dhënat zyrtare nga Banka e Greqisë, Autoriteti Statistikor Helen, tregojnë për një shenjë pozitive deri në prill, muaj në të cilin të ardhurat turistike arritën në 761 milion euro.